tek jemi në Vlorë, me figurën e Vlorës. Djalo. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, djalo të nga Vlora, si që e shenës. Po, te i pa aman me ado padet tona, problemet tona, ka dhe kemë po e vrendur sot. Sa nga njeri? Pa jo, më jo, pa ja kemi një dy ale që s'po japim do të tjidje. Qa ka mërbur në nëjë përmolle në? Po, është një vajzë ato, është një alë shumë. Na kërkoj mendime dhe ne, po ne ma e sa mundëmi, i tham atë shpjegimin tonë. Po, goca është martuar para një dy muajve, mirë po kote fundit ka filluar dhe një njojje me një djalë tjetër. Pa një mundi si t'ja bëjnë. Burin e saj, do më thënë, e do jashtë mase. Po dhe djalin që ka njodër tani e do, ka për të datin, ka për talën, nuk ka mundur si këto. Qënë ka t'i bidashur, si vajzë? Bidashur, por tani nuk bën do të pakta të dy, do. Nuk di si t'ja bëj këtë le, këtë marit. E qarë, pra nuk i del njëri, do dy, e kështë. I to të dy, do më dhe, për që nuk e di, do më dhe, se si do i vejk. Ne i dhamë atë mendimi to, normale, për të tjua familje, bashkë shorti, po duhet të lërë djalin që të vazhdoj me bashkë shorti. E go prova. Po se pasaj është bërë një martes me pajirë, i temi ne, të për i zjedin e saj, atë që i do zemra si. Qartë. Ndërsa një djalë tjetër, Aldo, ka është fejuar para dy ditësh, i bie dikute e shtuna, dhe ka vendosur që si pas traditës, si shka qenë njëre një kohë, Aldo, që bëshin po dasma, bëshin për to shpitë përdese, le ta themi, dhe djalë ka gjithë të njëtën e gjithë, më thënë që festën e fejesës, mos ta bëjnë në lokalë si të gjithë, po ta bëjnë në shtëpinë ti. Po mirë. Private, përse si thon ndryshe. Aha. Mirë, po çdo që ka shkuar në rregulli, kanë ngrënë si thon, kanë bërë ato adetet, por në fund kanë shkuar pak në spital që të marrë edhe një sorum. Si, po. U elmuan. Ndoshta do janë elmuar, janë elmuar një ushim me aty që nuk është ka qenë interesi si thon, ka vendosur shumë jashtë. Po kalon normale. Ligulla. Tjetër. Ndërsa një surprizë i është bër, ndërsa një surprizë i është bër një pronari në Vlorë, Aldo, kur disa kamarier të një turmi, të cilët kanë qenë mbas dite dhe të nesërmen i bie të ishin para ditë ku duhet të hapnin lokalin. Po pa restorantin që ishte mirë, po pasi kanë mbyllur turnin, kanë bërë ato dorëzime të nesërmen nuk i kanë shkuar më. Pse? Nuk e di pse, po nuk i kanë shkuar më dhe i është dashur pronarit që ta hap i vet pak me vones, po e ka hapur vet lokalin e të biznesin e ti. E kuptoj. Duhet që ka i shenë kjo për faktin se pronari u avonon të pagat atyre, por e bukra ishte e bukra ishte tu se përveç këtyre ka i shenë edhe shumë, të përse nuk i jep të koraj e quna me pavarësi se punoni dhe nga 12 orë, jo ofendon dhe normalë, s'ka në ruan një kanik. E kuptoj. Mirë figurë, tjetër ke apo këto kishe? Jo, këto kishim tokë, që baka shumë tokë. Suksese në jetë dhe një aftë të mbarë. Ndërkohë, fillojmë me telefonatët, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Prizni? E triti nga Vlora. Po titi qa bëm dha, mirëja? Mirë, tjeni. Si ke punën të mirë? Mirë. Shqyqyr, ha më titi? Po, edhe kjo temë është si këshu bukur. Mendoj që martesa është gja me bukur që ka jeta. Mënë është një gjë që krijohet një piramidë, krijon... Jo, një piramidë? Po, jetë ti me bashkëshorten tënde, janë fëmijët, janë niprit, është gjyshi, sërgjyshi, ata që arrinë. Dhe martesa është gjë e bukur, po duhet mbajtur gjithmonë ndezur, duhet mbajtur pasionin, toleranca ndërmjet njëri tjetrit. Ka dhe dallë, ka dhe stuhi në njerëz që kalojnë. Por duke pa nga këndvështrimi i jetës që përfitoi, ka brenda atë të bukurën, atë të veçantën, ose stuhin. Stuhin ku prishet familja, ku prishet... Po mi ma, shiko, për këta që nuk e din, nuk e din, qa është kjo stuhia më burë, pëse ndodhë kjo? Po, mungesa tolerancë, edhe ignorancë brënda, Bashk. Ka dhe ignorancë brënda qiftit. Ka, ha? Njëri të kupton, njëri s'kupton. Aha. Kështu që në rast se ka tolerancë brënda qiftit. E kuptoj.
ndërtohet. Në rregull, Flori. Ka bëj mbledhur pasion. Në rregull, në rregull. Dashuria, respekti. E kuptova. Të uroj gjithë mirë. Shëndet, shëndet e mbarësi. Telefonata im gjësi. Mirë, Aldon. Kush jeni nga Prishtini? Ori nga Pieri. Po, lurdhore dashu. Të uroj një ditë dhe një javë të bukur. Gjithashtu. Po mendimin tim. Aha. Martesa në fillim të duket shumë e mirë. E si një qip me mjak, e si ngujer në qjellin e shtatë. Aha. Po dalgët që të marim më bon, e shikon atë qipi dhe të neveritet nuk do të shikosh me në sy. Dija, po kush i kryon dalgët? Urdhre? Dalgët, kush i kryon? Jeta. Jeta vetë, gjatë jetës kryon dalgët sa të bësh, përturat të ndryshme. E kutoj, të më thanë, ti thua që si a blenë më martu? Vëllaj, me këtë medir që jam sot të sënë atës. Po, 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 i preve krahë, gjithë rime, pëse? S'ke përshaj të më martes. Me këtë më zi. Ta shkët to, e pe kriq, largohë. Pra, të do në ti edhe për divorci, s'ka zi të keqe. Do në një divorci sa të vritësh. Normal, normal. Mirë motor. E me të keqen e divorci. Të keqen e divorci, ta. O divorci ku je. Mirë kemar, falenderoj shumë për telefonatën. Mirë ka, si të galesh bukur. Gjithashtu.